Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë aktivitet I zhvilluar për dy ditë me radhë në kompleksin sportiv LICI në kupën që ka edicionin e dytë të saj Autochthonous. Zhvilluar në kuadrin e festave të 28 dhe 29 nëntorit, megjithatë në një situatë jashtëzakonshme ku të gjithë të ditë pasojat e tërmetit katastrofal që goditi Shqipëri. Në çdo takim është mbajtur një minutë heshtje për viktimat e kësaj tragjedie, ku janë me qindra të tragosur dhe mijëra të pastre. Në fillim, do t'i përshëndesi pjesëmarrësit, shefi I zyrës së futbollit për ekipet e moshave të veriu, Hysen Zmijani, mjeshtër merituar, mjeshtër I madh, një nga emblemat e futbollit kombëtar dhe Shkodra. Federata Shqiptare e Futbollit I do analog të neshi, por kur kina këtë frymën e re, që janë bëjnë për këtë rior dhe I herë të këto fëmijë, në fjallë që jena në shërpëntime, ashtë në kasi e mua, edhe në Kurreri, edhe në Tirana, edhe në gjithë, në falenderoj gjithë për pjesëmarrje. Faleminderit. Janë përgatitur disa çmime, për gjithë fituesit dhe pjesëmarrësit në këtë aktivitet, ne do ta nisim me medaljet. Lojtarja më e mirë për pajza, Artisa Kroni, ekipi Atletik. E dorëzon Irfani Domnori. Suksese. Lojtari më I mirë I ekipit U11 Djenia është Brendon Krepi. E dorëzon këtë certifikat Alban Asani, drejtor I Akademisë Vllaznia. Suksese. Ndërsa, arbitri më I mirë I këti aktiviteti është Brendon Qalia. E dorëzon një tjetër arbitër, Noris Kozmaj. Atëherë thrasim dhe njëherë vajzën e cila mori medaljen për t'i dhënë një tjetër simbol, është një kupë. Atëherë kemi dhe certifikatat për ekipet pjesëmarrëse. Ekipi Mirdita për pjesëmarrjen në këtë aktivitet. Është trajneri I Rozafës që do të dorëzoj këtë certifikat për ekipin pjesëmarrës. Sukses. Një tjetër pjesëmarrës është Klubi Futbollit Bashkimi. E dorëzon Noris Kozmaj. Atletik Klub A. Është përfaqësuesi I këtij ekipi që I dorëzon certifikata si pjesëmarrës në këtë aktivitet.
Ekipi Tirana, si pjesëmarrës në këtë aktivitet i dorëzohet certifikat. Albana Sani. Certifikat sërish ekipit bashkimi si ekipi më i mirë fair play në këtë aktivitet. E dorëzon ish futbolisti i klasnis e të mëndoqit. Lojtari më i mirë, U9, në kupën Autochthonous 2019, është Zyren Rajonale Shkodër, i ardhitë klub. E dorëzon ish futbollisti i klasnis Samarin do Benisha. Suksese. Lojtari perspektivës U11 në këtë aktivitet është Leonardo Topalaj, i ekipit të Mirditas. Kapteni ka prezantoi z.Hysen të certifikat. Portieri më i mirë i U11-s në këtë kupë është Rutin Demiri, i ekipit të Mirditës. E dorëzon Bujar Celupa. Mbrojtësi më i mirë për ekipin U11 është Argent Nika. E dorëzon Hysen Zmijani. Mesfushori më i mirë U11 është Aron Sukaj, i ekipit bashkimi. E dorëzon Edmond Doçi. Sulmusi më i mirë i këtij aktiviteti për ekipet U11 shpallet Amos Hoxha, i ekipit Atletik Klub. E dorëzon Albana Sani, drejtori Akademisë Vllaznia. Tani do shpallim fituesin e vendit të dytë me kupën përkatëse. E dorëzon Edmond Doçi. Të vijë përfaqësuesi i vendit të dytë. I ekipit U9. Vendi i parë për U9 është fitues Atletik. E dorëzon Marito Benisha. Ekipi i vendit të dytë për U11 është ekipi Mirditës. Vendi i parë që meriton dhe kupën për katë se është ekipi Tirana. E të mëtë në sëtë një andë.
Falenderojmë të gjithë pjesëmarrësit në këtë aktivitet, të gjitha ekipet që ishin pranishëm dhe gjitha ata që patën mundësi të merrin pjesë në këtë ceremoni. Kanë një herë faleminderit dhe uroj suksese për vitin tjetër në këtë kupë.